për 100 vjetorin e pavarësis. Radio Kosova me projekte të reja. Index. Emision i ri i përjafshëm mbi ekonominë dhe biznesin. Seriali dokumentar Sporti në Kosovë nga java e parë nëntorit. Forumi i pavarësis, debati çdo të premtë të nëntorit. 100 këngët më të bukura. 100 librat më të mirë. Në On Air. Radio Kosova në përvjetorin e 13. Risi të shumta për festat e nëntorit. Radio Kosova, 100 herë gëzuar. 100 herë gëzuar. Festa e madhe për 100 vjetorin e pavarësisë 28 nëntori, që sublimon ditën e flamurit, është një rast për të reflektuar mbi të kaluarën, për të kujtuar përpjekjet e brezave për çështjen shqiptare. Në këtë jubile shekullor, familja Jashari ka festë shumë fisht. Bashkë me 100 vjetorin e shtetit shqiptar 28 nëntori, është edhe ditëlindja komandanti legjendar Adem Jashari dhe dita e daljes publike të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Në kuadër të programit special për 100 vjetorin e pavarësisë, gazetarja Sabria Agjiu ka përgatitur emisionin special Jasharajt në 100 vjetorin e pavarësisë. Unë jam Marigona Jashari. Marigona, ju mbani një emër shumë të madh. E dini sigurisht këtë. Si e ndjeni veten që e mbani emrin Marigona? Ndihem shumë e lumtur dhe shumë krenare pasi që dhe vajza e parë e cila ka qendis flamurin e mbante këtë emër, pra simbolizon flamurin. Kusht ka pagzu me emrin Marigon? Agja im Hanza. Ky zë, ky emër i bukur, është i vajzës e dytë e komandantit legjendar Adem Jashari. Shqipja është vajza e madhe e komandantit, si Shqipja në flamur. Marigona është e dyta, si Marigoja që qëndisi flamurin kuqezit e pavarësis. Me këta emrat e bukur, me simboliken kombëtare, vajzat e komandantit i kishte pagëzuar heroi ynë Hamës Jashari. Nëntorët, flamuri, shqipja e Marigoja ti janë petkun e palet të cileve qëndron krenare si emblem historikisht familja Jashari. Vlora është themeli i pavarësisë së Shqipërisë, e prekazi është themeli i pavarësisë së Kosovës. Ky 100 vjetor nuk do të ishte i plot për të gjithë ne pa pavarësinë e Kosovës. Festa e madhe për 100 vjetorin është një rast për të reflektuar mbi të kaluarën e për të kujtuar lavdinë e brezave. Kjo fest duhet të na gjejë unik, me projekte kombëtare të bashkimit, vizionet edhe e përgjegjësisë kolektive për të armën e kombit, thot Murat Jashari, përfaqësuesi i familjes së komandantit legjendar Adem Jashari. Në këtë 100 vjetor janë emocione të përzira, por mendoj që dominon ndjenja festive, ndjenja krenarisë, por natyrisht që ky 100 vjetor do të na mbush edhe me përgjegjësi të reja. Natyrisht që sot prej nesh nuk kërkohet sakrificë e përmosave të tilla, çfarë patën fatin para arsyet tonë që të kemë, por natyrisht që na duhen sakrifica të mendjes, mbi të gjitha na duhet bashkimi ndër shqiptar, duhet bëjmë mendoj unë projekte që na afrojnë dhe jo projekte që na ndajnë, sepse ndarja na çon drejt shkatërimit dhe asimilimit, kurse bashkimi është diçka që na forcon mendjen tonë, na forcon inteligjencën tonë, na jap kurajë për të ardhmen, dhe ky bashkim do të sjell shumë të mira edhe për brezat që do të vinë pas nesh. Kjo familje, më shumë se çdo tjetër, e ndjen peshën e 100 nëntorëve të lavdisë, por me modestin dhe bujarin e tyre të veçant, Jasharajt shprejnë mirë njohje për sakrificën e të gjithë brezave deri në ditët e sotme. Ky 100 vjetori i shpallës e shtetit shqiptar, ky 100 vjetori i valvimit të flamurit tonë kombëtar, i gjuhës tonë kombëtare, në fakt janë dy faktorët të cilët janë ambrell për shqiptarët, është gjua dhe flamuri, natyrisht që na bojnë me undi krenar. Jo vetëm për këtë fakt, fakti tjetër që na bën me undi shumë krenar është edhe rezistenca në vazhdimësi, luftrat në vazhdimësi që janë bën nga të parët tonë, nga patriotët tonë, me armiqtë të ndryshëm. Po fal
asaj rezistence, fal dijeve të tyne, fal guximit të tyne, ne mrim këtë 100 vjetor. Pa dyshim se është një ndjenje veçantë që ndoshta nuk do të përsëritet shumë ose shumë brezat e tjerë do të na kenë lakmi që ne po i shijojmë afrytet e sakrificave shekullore, po e shijojmë lirinë. Në këtë jubile shekullor, familja Jashari ka feste shumë fisht. Bashkë me 100 vjetorin e shtetit shqiptar, 28 nëntori është edhe ditë lindje e komandantit legendar Adem Jashari dhe dite e daljes publike të ushtrisë shqirimtare të Kosovës. Me 28 nëntor 1955, u lind komandanti legendar Adem Jashari. Ishte si diçka hyjnore, një përcaktim që lidhi fatin e tij me fatin e Adheut. Shumë njerëz kanë lindur në këtë datë, por jo gjithkush e kishte fatin të sakrifikohet për liri, shprehet një piti Murati. Dikush mund thotë se nuk ka ndonjë farancie lindja apo vdekja. Unë them që edhe lindjen, edhe vdekjen i përcakton krijuesi, edhe gjërat e mëdha. Kurse këtë ndërmjetëzim e kalon tek ne, në dijen tonë, në mendjen tonë, në fuqinë tonë për të na sprovuar ne, se gjatë këtij fillimi deri në mbarim, do të bëhemi gjëra të mira apo do të bëhemi gjëra të këqija. Në historinë tonë kombëtare, konsideroj që nëntori është i veçuar. Askush nga ne nuk ka mujtë të programoj se çfarë do ndodhë në këtë nëntor, në për vite. Nëse fillojmë nga Skënderbeu dhe Lezhë 1443. Pastaj shpallën e pavarësisë Shqipërisë pikërisht në nëntor në 28. Ditëlindja e Adem Jashari. Dalja në skenë e UÇK-së. Natyrisht që ai ka pas fatin e madh që të lindë në ditën e flamurit. Pastaj nuk ka të bëj vetëm me lindjen e tij, por edhe rrugtimi i jetës së tij dhe vdekja e tij, sepse ka edhe shumë njerëz të tjerë që janë me 28 nëntor të lindur, por nuk e kanë pas atë fatin që rrugtimi i jetës së tij të jetë në shërbim të familjes së Adheut dhe bashkërisht jetën e tij me familjen e tij, me fëmijët e tij dhe anëtarët e tij që ta japin për atë flamur dhe për lirinë e lidhur. Lufta e familjes Jashari, e cila mbrojti nderin e kombit, konsiderohet e pazakont. Akti i Adem Jasharit e radhita të përkraj Ismail Qemalit, Skënderbeut e heronjve të tjerë kombëtar. Duhet e jepet edhe mshmja për ta fituar të kojshmen, u kishte thënë të bijve e nipërve dikur Shaban Jashari. Për këtë akti cili ka ndohen në prekas, janë meritor shumë breza, sepse edhe në onën popullore, por edhe në atë shkoncore, janë të vërtetuara levizja e gjenit, ose rëndësia e gjenit deri në 7 breza. Sikur para arsit tonë, edhe të familjes, por edhe të kombit tonë, mos ta kishin rujtur atë linjen vinë mirë gjenetike, me siguri që edhe ne do ta kishim pas vështirë që të reflektojmë pozitivisht karshi liris dhe kombit tonë. E dyta, që ndërlidhet me familjen, konsideroj që më meritori në këtë mes është gjyqi dhe po përmend qëllimisht edhe anën e tij profesionale, sepse nga njëherë kuptohet që të gjithë ata që kanë luftuar kanë qenë njerëz jo të dijes, por kanë qenë vetëm njerëz që nuk kanë ditë çfarë bën dhe kanë dhënë jetën sepse nuk e kanë ditë vlerë. Njerëzit e mëshëm janë ata të cilët në momente të caktuara din të sakrifikojnë gjën më të shtrajt për një diçka që është më e madhe se sa jeta. Edhe këtu po nxjerr ndoshta një thonjë gjyshit ndjes pas të cilë thoshte se kur familja është në rrezik, më mirë është sakrifikohet një njeri që të shpëtojë ose mbijetoj familjen. Në këtë mes, në kurse se njeriu nuk i dhimbset jeta, por kur mendon që me jetën e tij po shpëton disa jetra të tjera, mendoj që kjo është edhe zgjuarësi, është edhe guxim, është edhe humanizëm, është edhe atë dhe dashuri, është edhe në besim në krijuesin. Por ishin 100 vite që në këtë regionin tonë, po edhe në regionet e tjera, të Kosovës tonë, është bon sakrifiz dhe bon luft. Edhe nëse njëri u rritet në këtë rreth, duke ndëgjuar këngët për Amedelin, për sakrificin e ti, për Azimbejten, për Shaban Pëllushën, për Tahir Mehen, Mehmet Gradicën, e shumë patriotët e tjerë, tëtë edhe këndikimi nga ona kombëtare, ushqimi apo frymëzimi nga veprat e ti madhore, është faktori tretë që i ka kompletuar familjarët për të ardhur dherë të akti më sublim sakrifica
Askush nuk i ka dy jetë që për ta falur një, por kur atë dhe u vije në rrezik, kishte njerëz që morën guximin për ta flijuar atë, dhe po nxjerrin këtu prapë në thonin të gjyshit, i cili thonte që duhet ta japësh të dhimbshmen për ta marrë të kaqshmen. Shpallja e pavarësisë së Shqipërisë në Vlorë u kurorzua pas luftrave dhe përpjekjeve heroike të brezave, thot Murati. Prandaj, kremtimi për vjetorve të saj, vlerësimi heroizmit të parëve tanë, përbën një detyrë morale e kombëtare për gjithë shoqërinë shqiptare. Për mua është e dhëmshme që në këtë 100 vjetor, ku festohet për shtetin shqiptar, ku festohet për flamurin kombëtar, nuk arrin që të bëjmë diçka kur para 100 vite bën lirindasit tokë. Ne sot në këtë 100 vjetor nuk arrim që të bëjmë diçka të përbashkët, që brezat pas nesh do të krenohen me ne. Ne sot krenohemi të gjithë me rilindasit tonë. Dhe ne si pasarës të tyre, për pos anës se krenarisë, qëfar po bëjmë ne të mirë që do të krenohen pasarësit tonë? Unë nuk po tham që mënyrë mekanike ne mund duhet të bëjmë tash bashkimin kombëtar. Por në këtë 100 vjetor kemi mujtë që të bëjmë diçka të modhe që do të shërbente për të gjithë shqiptarët ku do që. Dhe ky 100 vjetor ishte desht që të sjellë diçka që t'i mbaj të përmbledh mbrenda asaj që quhet kombëtarët gjithë shqiptarët ku do që. Udhëhecit të cilët udhëhecin në shtetet shqiptare, akademitë tonë, historianët tonë, shkrimtarët tonë, ishte desht që t'jenë më vizionarë në këtë drejtim, që të bojnë diçka të përbashkët, që të gjitha shigjetat të shkojnë në një pikë të caktuar që i thojnë këmbë, që i thojnë popull, që i thojnë flamur e që i thojnë atë dhejtë. Unuroj që ky 100 vjetor të shërbej në rrallë të parë për udhëheqësit shqiptar, ata të cilët kanë marrë përgjegjësi. Ata kanë përgjegjësi ndaj atyre që i kanë zgjedhur dhe në përgjegjësi ndaj atë dhejtë. Konsideroj që sa më shumë që ne i nderojmë dhe i respektojmë ata që kanë sakrifikuar, motivohemi më shumë, morëm më shumë atë dhe dashuri dhe morëm më shumë vizion për të ndërtuar të ardhmen tonë. Lirisht mund t'i quajmë vende të shajta edhe Vlorën, sepse është bërë sakrifice modhe në atë vend, dhe askush nga ne nuk ka të drejtë që të bëj devijime, a qoftë me vedije, qoftë pa vedije. Sepse nëse bëjmë këto, atëherë konsideroj që kemi vënë shkelje mbi ndjerësen, mbi gjakun dhe sakrificën e gjithë aty në njerëzve të mdhaj që për atë akt kanë sakrifikuar. Në këtë 100 vjetor të pavarësisë, familja Jashari është më e madhe, me shumë nipër e mbesa. Nga 30 antarë sa ishin, shpëtuan vetëm 10. Sot, kjo familje u gëzohë 12 fëmijëve, 5 vajza e 7 djem, dhe se cilin ban emër të trashëguar të antarëve të flijuar të familjes. Shpëtimin e besantës 11 vjeqe, në atë ko, Murati e spjegon si diçka hynore. A i me shumë emocion kujton atë periudhë, por edhe kohën kur jetuan të gjithë tokë. Në mesin e të gjithë aty në grave dhe fëmijëve, të cilët ndruan jetë në mosin e 98-ës, në mesin e tyre ishte besarta që ishte vetëm 11 vjeqe. Edhe imaginoni, ekziston në një mes ku 13 vete nga granatat e ndryshme të tankseve dhe të autoblindave serbe, dikush humb kokën, komën, kush vdes në vend, dikush nga plagët më pastaj, dhe në mesin e gjithë atyre arrin të shpëtojë paprekshme një vajzë në mëndeqarë. Kush dhe të mbind mu ndrysh që nuk ekziston një fuqi vinon. Për mendimin tim, ai që në ndryshe mund tjetë paksa me defekte mentale. Sepse, ata nuk i këshin përgjedhur forcat serbe që të ruen nga mosvdekja e saj nga të tjerë. Dhe pikërisht, është këj moment ku njeriu do të mendoj që Zoti dënte edhe për mesajna që të shënë të sinjale, sepse familja do të ketë një të ardhme të mirë në të ardhme, por edhe kombi do të ketë një të ardhme të mirë në të ardhme. Dhe falë kësajna që ka ndodhë, ne patëm fatin që 10 pjestarë të familjes nga 30 sa ishën të ndjetojnë këtë luftë, dhe fatë edhe majmërishtë se nga cilë cila linjë
tradjembe të gjyshit shpëtuan fëmijë të dy gjinive, edhe djem edhe vajza. Simbolika për mu është që kombi, familja, do të zhvillohet. Dhe pas luftes, pas këthimi tonë në përkas, natyrisht që nuk ishte e lehtë që rifillohet një jetë e re. Sepse ishe pranë aty në shtëpia ku ti kishe lindur, ti kishe thithur qumshtin e parë të nonës, ku kishe marrë dashurinë e parë, dhe për një moment e le që nuk janë njerëzit, po edhe dhomat, edhe djepët ishin ndjekur dhe shkatruar nga forca serbe. Dhe natyrisht që është desht një forcë e madhe e mrençme për ta për të marrë u guximin për të bërë një hap më të madh. Dhe si kur keni shtytjen nga dy krahët, që ishte forca krijuesit dhe forca popullit, që na bëri për ta rimarrë veten dhe për të krijuar një jetë të re, pikërisht në përkaz në të njëjtën rrugë. Dhe folë kësaj, nëse të kemi 12.000, i kemi 5 vajza dhe 7 djem, dhe përthuaj se ka fillu një jetë e re, me emocionet e reja dhe me një shpesë më të madhe për ta. Budja, sharbe, lanca, hitja, me tri nuse e të të mbesa, botës mbarë, po i thot kreshnikja, në prekas është qallë që ndresa. Bashk me trimat e shabanit, edhe në jetën në një dit, 12 zanat e shqiptarit, flakadanët po bojnë dri. Sa e sa piktura, skulptura, libra, këngë, kam për temë herojnë të kombit. Në këtë 100 vjetor, komandantin e gjem të përjetësuar në bronz në shumë vendet e mbar hapsires kombëtare. I tillë, në pararoj të Liris, Adem Jashari që ndron në Drenicë, Shkup e Tiranë, por jo edhe në krye qytetin e Kosovës në Prishtinë. Nuk ka përmendore me të vlefshme, se sa ajo që prekanzin e lavdis, vendin e rënjës heroike të familjes Jashari ta kenë vizituar 10 milion vizitor, shprehet një pikomandantit Murat Jashari. Nuk ka monument më të madh për Adem Jasharin dhe gjithë Jasharat e tjerë, se sa deri me tani që rreth 10 milion vizitor kanë derdhur letët e tyre dhe kanë bëhë homazhin në varët e tyre. Nuk ka monument më të madh për të ramit për liriqe në këtë vend, deri me këtani kanë qenë rrëth 1500 delegacionet të kontinente vendryshme, duke përfshirë mjetër, princër, presidente, kryeministra, generale, ambasador, njerës të varfur e të pasur, të moshav, edhe të besimeve të ndryshme. Ne kemi thonë dhe po përsëris pra, jemi të gatshëm që këtë kapital të shfrytëzojmë bashkarisht për të mirën e atë, për një të mirë me mirë sësa kjo. Po asnjëherë, në asnjë mënyrë dhe në asnjë rrethon për interesa individuale, grupore apo klanore. Konsideroj që sakrifica e të parëve tonë do të na mobilizojnë në këtë 100 vjetor për betejë në thojza për të ardhmen. Sepse lufta në poaç konsideroj që është shumë më e vështirë dhe më e rrezikshme se sa lufta në luftë. Çdo ngjarje, çdo akt i trimërisë, i burërisë së heronjve ndër shekuj, me besni kriju përcoll përmes këngës popullore historike. Në familjen Jashari historikisht pushka ishte varur në odën e burrave. Krahas pushkës edhe sharkia e çiftelia. Mbrëmjeve të vona burrat ku vendonin për fatin atë dheut, e dikur i atonin këngës e bukur shqipe, heu Shqipëri mos thuin barova. Ishte një prej këngëve më të dashura të heronjve tan. Por, zëri tyre duke kënduar Zhuj Selmanin, vjen sot të kju të ndëruar dëgjues për 100 vjetorin e pavarësis. Yeah,
Studiuesi i epikes historike Adem Zeinullahu vlerëson se heroizmi i familjes Jashari hyri në histori që nuk i njeh njerëzimi. Sa e sa kënë këndohën për këta akt madhor vetëplimi i një familjeje për një kauz, për lirinat dheut. Por të retizimin e figurës e Adem Jasharit e gjem të skalitur me mjeshtëri në këngët historike populore, shprehet ai. Kur flasim për këngët e reja historike, do theksuar se kaptin e veçant në zhvillimin e historisë son para qëtë lufta e armatosërë që kësë kundër okupatorit sërb, në të cilën vend transishum zë në gjarja e prekazit në marsin e vitit 1998, familja Jashari, dhe në gjarja drama rrëth familjes Jashari, bëri jehon të madhe në mbar trojet shqiptare. Ishte jehon e zgjimit dhe mobilizimit të shqiptarve kudo që ndodheshin. Figura e Adem Jasharit në këngët historike na del madhështore, ashtu siç ishte madhështor heroizmi i tij. Zeinullahu vlerëson se trajtimi i figurës së Adem Jasharit në këto këngë është pasuri letrare e artistike. Droma e prekazit e Drenicës u këndua nga shumë rapsot, duke i dhën epitetet më të larta të heroizmit dhe të sakrificës së tyre, por në veçanti figurës se Adem Jashari, i cili si pas këngës u rrinë për balë anëmiqve, duke bërë luftë në këmbë. Kënga popullore rreth qendrimit dhe figurës Adem Jashari thot kësisoj, si kur shkëmbi Ademin këmbë, po i pret plumbat me dhëmë, ose një këngë tjetër e një rapsodi tjetër. Qieli rëzohet, kula dridhet, pyet Kosova ku kam Ademin, po mban kulën për temeli. Qieli rëzohet, kula zdridhet, gjylja topit në gjokë si shkrijet. Ja se çfarë krahasimesh të hatash me ban rapsodi popullor duke krahasuar aktin heroik e madhështor të Adem Jasharit për balë forcave të egra sërbomave. Po të shikohen me kujdes këto këngë që i citu më lartë, si edhe ato të cilat i këndon Arif Vladi, Ilir Shaqiri, Leonora Jakupi, e shumë këngëtarët e tjerë, mund të konstatojmë se janë një cikël i veçantë i këngëve që paraqesin një begati të madhe letrare, artistike. Këto këngë nuk qëndrojnë fort larg nga ato këngë tradicionale, cilat janë kënduar edhe më parë, si për ka përmbajtja, ashtu dhe për ka vlerat artistike që i shquaj. Martin thot, bat Shabanin 100 vjet ma, rujte Pragun 100 vjet ma, rujte Nerin, kam si Hamzen e Ademin. Një qind her gëzuar. Si kur Ademin kam, po a pret plumbat me dham, si ortek po i prit mustaku, kam eroj me kundrin gjaku. Këngët për Adem Jasharin janë të shumta, ato paraqesin një begati letrare. Thot këngëtari Ilir Shaqiri, i cili pa pushimi këndoi Adem Jasharin dhe heroinëve të tjerë. Ai kishte fatin e madh të njihte nga afër, të punonte me ta, të këndonte bashkë me Hamzën, pasi ishin bashkëthemelues të ansamblit Drenica në Skënderaj. Kam pas fatin që këta heroj të luftës së lavdishme të ushtrisë lirimtare, t'i kem pranë dhe të punoj me ta. Dhe është një ndjesi komplet tjetër nga ajo që kam lexuar në për libra më parë, sepse ta kesh pranë Hamz Jasharin, Adem Jasharin, dhe të të është një ndjesi tepër e veçantë. Dhe e bëma e tyre historike dhe shumë e lavdeshme e familjes emblem tani më të kombit shqiptar familjes Jashari, ka bërë jo vetëm mua, por të gjithë artistët që të kontribojnë diçka për të evidentuar përmes artit muzikor dhe arteve të tjera, dhe me thonë këtë ngjarje të lavdishme të kombit ton. Sa herë që kam kënduar për Hamzën, posaçërisht, por edhe për Ademin, kam pas një ndjesi tepër të rrallë, nuk mund të ta spjegoj, dhe gjithmonë kur kam mbaruar atë vepër artistike, atë këngë, gjithmonë më zhdukur dhe sot kur po flasim, më duket se
kemi bërë shumë pak. Unë kam pas fat që ansamblin Drenica në Skenderaj ta themeloj bashkarisht me Hamz Jasharin dhe kanë qenë 5 vite që nuk na kanë darë as dita as nata dhe sukseset e këti ansambli lidhen shumë me personalitetin e ti. Ne jo vetëm saj për këtë këngës, të cilën Hamza dhe më thonë ka dashë dhe ka njohur shumë mirë si një instrumentist i veçantë në interpretimin e sharki dhe si një interpretus të e për unikat në interpretimin e disa këngëve të folklorit tonë. Murati e kujton me nostalgji kohën kur mbrëmjeve mblidheshin si familje, luanin, këndonin e bënin humor. Aje kujton agjen e ti Hamzën si një njeri me shpirt artisti. Prej sa, unë mbaj me, në familjet tona gjithë herë ka qenë prezente konga patriotike. Kanë qenë figurat kontare për të cilat është diskutuar. Ka qenë aja besa që ne jemi shquar shumicën e kohës në mramje, kur kemi qenë pa musafir. Shte rëmarë sharkia ku është këndu. Nga njerë edhe këngën e kemi shëndruar në humor, sepse edhe ne kemi qenë si familje bukur e madhe dhe djemë dhe vajzat që ishëm të gjithë në otë, kështë ndoshtë në donjoni prej neve që e gabon të strofit dhe pastaj plas të humore ato. Agja Hamza, për pas anës tjetërin të këta alet e ti, ajo është meru edhe me aktrim, por edhe me këndim, edhe me valzim në teatrin në Skënderaj. Agja Hamza ka qenë edhe një ftyrë artistikë, pas edhe një shpirt artisti, po ashtu edhe Agja Ademi. Studiuesi i folklorit Adem Zainullahu mendon se heroizmi i familjes Jashari, akti i vetflimit e saj, si një rast unikat në botë, nuk është arrit pasqyrohet drejt dhe sa duhet në këto krijime të reja, kur krahasojmë këngët historike kushtuar ngjarjeve kombëtare të së kaluarës sonë. Personalisht, si studiuesi i folklorit, mendoj që jo. Po të bëjmë një krahasim me këngët e lidhjes së Prizrenit. Hetohen shumë të meta, shumë mungësi. Derisa në këngët e lidhës së Prizrenit, për shemb, kemi përshkrimet jashtëzakonisht detajzuara, në mënyrë shumë metaforike, shumë simbolike, me krahasime dhe me hiperbola të jashtëzakonshme. Te këto këngë të reja që flasin për dëshmorët dhe për ngjarjet që ndërlidhen me to, nuk i kemi këto. Nuk i kemi as formulat, nuk i kemi as krahasime, as hiperbolën, as metafore, nuk i kemi në nivel që ishin në kohën e lidhjes së Prizrenit dhe pas lidhjes së Prizrenit. Do të thotë se këto këngë që ju dedikohen këtyre herojve të luftës së fundit, duhet të kalohet një periudhë që gradualisht të standardizohen, të avancohen në krijimet mirëfillta të këngëve historike. Mora fjall, mora fjalli, mora vargun, mora qarkun, me i furkan. Me i furkan bash legjen darit, ti kënë do, ja demja sharit, ti kënë do. Edhe Ilir Shaqiri mendon se nuk mjaftojnë vetëm këngët për t'i përjetësuar heronjet, por duhet të punohet me shumë në projekte më të mëdha, në forma më të avancuara se sa kënga. Është kënduar dhe është krijuar mbi portretin e këtyre figurave mjaft sa i përket këngës popullore, këngës folklorike gjithandej ku jetojnë shqiptarët. Unë mendoj se nuk e kemi bërë detyrën sa duhet, sepse këto figura duhet të ecin më tej në artin muzikor. Kisha pas shumë qef që të shkruhet një balet për këtë komandant të lavdishëm të ushtrisë lirimtare, komandantit legjendar Adem Jasharin, dhe figurat si Hamz Jashari, si Baci Shaban. Inspirimin e kemi këtu. Kisha pas qef që vlerat e ushtrisë lirimtare në përgjithësi t'i kalojnë edhe vlerat e këngës, duke krijuar, domethënë, edhe vlera më të mëdha muzikore, siç është baleti, opera dhe format e tjera muzikore që janë nivel më i lartë se kënga. Të pafund janë këngët, krijimet artistike kushtuar komandantit legjendar Adem Jashari. Është e pamundur t'i sjellim të gjitha në kujtesën tonë në pak minuta. E sado që ne krijojmë dërvite, të cilat na çojnë në pleqëri, komandanti ynë mbetet gjithmonë i ri.
krejt çfarë kishte të shetë Shqipëria kishte rënë mbi supë të tia. Komandant, komandant në thinin flokët, ti po mbeti ri. Komandant, amanetit në blonë me gjikë.